A mund të ketë ndryshim pa drejtësi? A mund të ketë rilindje pa drejtësi? Nuk ka dhe nuk ka për të pasur ndonjëherë zhvillim pa drejtësi. Pa drejtësi që krijohet dhe ndërtohet në të vërtetën, nuk mund të ketë fushata me ngjyra të bukura, konventa me recitime të mësuara për mësh, e kërkund të ndjera në shpirt. Konferenca shtypi të stisura sipas këshilltarëve të importuar prej kombinateve që prodhojnë stereotipe dhe prototipe zyrtare shpartiak, por kur njëherë zgjidhje për popullin ton. Nuk mund të lihet Shqipëria të zvaritet mëtej në xhunglën e të pavërtetave që gëlojnë rreth e përqarkë jetës së kujdo shqiptari që bie për shkurt çdo muhabeti apo ndodhi edhe ngjarje të zakonshme e të jashtëzakonshme, sepse në këtë mënyrë i bie më kollaj dhe më lehtë për momentin, edhe pse më vonë i del për hundësh, sepse xhungla e pavërtetës dhe e padrejtësisë fillon dhe bëhet një grop qenefi plot pllumb, e cila tërheq brenda edhe burrin a gruan më të mirë në dukje, që në fakt dhe në të parën dhe në të prapme në dukje, veç shkurt i kishte rënë, andej nga xhungla e renave apo gënjeshtrave, përndryshe për ta patur më të lehtë në shkallimin e të vërtetës. Kësaj i thon ti bësh gropën vetit në një farë mënyre, cila do të ishte perspektiva e zhvillimit ton. Nëse do të kishim filluar me thënien hapur të të vërtetës, si dhe mbrojtjen me çdo kusht të të vërtetës, si e vetmja mënyrë për të na çuar në krijimin e ndërtimin e drejtësisë, që aq fort po na mungon në çdo aspekt në Shqipëri. Për të ndryshuar apo rilindur Shqipërinë, për të zhvilluar ne dhe gjithë kombyn, pikë së pari duhet një qasje e re. Na duhet të fillojmë me këmbgulje qasjen drejt Shqipërisë së re, pa korrupsion, plot me solidaritet, plot vërtetësi dhe drejtësi, pa gënjeshtra dhe pa anashkalim të të vërtetës. Edmond Glashaj, kryetari i partisë Lëvizja Shqipëria e Re.